Si që dim, fondet private të pensioneve ngelen ende një segment pak i zhvilluar i tregut financiar në vend. Gjithsesi, në qofse mund të na thonin vjet përgjithshme cila ka qenë ecuria e këtij tregu gjatë vitit 2014 dhe gjatë muajve të parë të vitit 2015. Fatmirësisht, ecuria ka qenë rritëse, pra fondet janë rritur. Edhe kur flas fondet, tregu në përgjithësi përbër nga të tre fondet e pensionit vulletar që ekzistojnë. Gjatë 2014-s, në fakt të dhënat më të fundit janë ato të publikuara të shtatorit, tregu ka arritur një numër tek 8400 antar, e barabartë kjo me një vlerë asetesh nën menaxhim 4.1 milion euro. Kjo ka shënuar një rritje nga viti i kaluar 45% të themi në vlerë neto të aseteve dhe 7% në numër anëtarësh. Pra, tendenca është rritëse dhe ka qenë goxha rritje, me të drejtën, nga 2011 kur fondet u licencuan nën ligjin e ri të pensioneve vullnetare. Gjithsesi, përsëri tregu mbetet shumë i vogël, shumë i pazhvilluar, krahasuar me treguesin e GDP-s dhe krahasimisht kjo me vende të tjera të zhvilluara dhe me vende të OECD-s. Gjithsesi, përsëri jemi në këto kushte që tregu mbetet i pazhvilluar dhe shumë i vogël. Në fakt, shumë ato tale aktiveve të gjithë aktorëve në treg. Realisht është një tregues i për masave, ende mjaft të vogla të këtij tregu, sidomos po ta Ashtu është. krahasojmë me segmentet e tjerë të tregut Edhe me financiar. vendet të rajonit, në fakt, në Kosova, Maqedonia, të cilat kanë vite që ekzistojnë këto fonde dhe janë goxha të zhvilluar dhe numërojnë qindra mijë anëtarë. Këto janë kushtet. Ju, nga ana juaj, si jeni përpjekur që ti promovoni avantazhet që ofrojnë fondet private të pensioneve për individet? Mënyra jonë ka qenë kontakti drejt për drejt, qoftë me individ, qoftë me grupe interesi, qoftë me prezentimin që kemi bërë në kompani punëdhënëse, sepse dy janë format për të hyrë në një skemë pensioni vullnetar, në formë individuale, me vullnetin e individit, ose në formë profesionale e iniciuar nga punëdhënësi si një benefit për punonjësit e ti. Një mënyrë tjetër se si ne e kemi promovuar produktin dhe i munduar të edukojmë publikun në radhë të parë, sepse mungon shumë ndërgjegjësimi i publikut për të ndërmarrë iniciativa të tilla. Mungon gjithashtu edhe informimi. Në këto 3 vite gjysmë katër, po themi që jemi në treg, jemi munduar që të publikojmë në mënyrë të vazhdueshme materiale edukuese për publikun dhe ta ndihmojmë që të hyjë në rrugë dhe ndërkohë të jetë edhe aktiv me pensionin e tij vullnetar, sepse ka ikur ajo kohë që të flëm të qetë, sepse pensionin e kemi të garantuar nga shteti. Duhet të bëhemi më aktiv dhe atij pensionin shtetëror t'i shtojmë një pension shtesë për të arritur atë qëllimin madhor, ruajtjen e standardit të jetesës edhe në moshën e pensionit. Duhet të them një element këtu që një shembull shumë i mirë ka qenë përfshirja e Autoritetit Mbikëqyrës Financiare në fond pensioni ose krijimi i skemës profesionale të tyre për punonjësit në fond pensioni dhe njëkohësisht së fundmi edhe të Institutit të Sigurimeve Shoqërore, vetë instituti që menaxhon Publik, po. skemën e detyrueshme, e ndërmori një nismë të tillë dhe duhet duar trokitur, pra krijoi për punëmarrësit një skemë profesionale pensioni dhe u ju ala në vullnetin e secilit për të zgjedhur fondin. Të njëjtën gjë bëri dhe Autoriteti Mbikëqyrues Financiare. Këto janë iniciativa shumë të mira që japin dhe institucionet shtetërore për të nxitur jo vetëm kompanitë, por dhe individët që edhe në mënyrë individuale ta ndërmarrë me vullnet të lirë, ta ndërmarrin një nisëm të tillë. Nisma do të thonë se edhe simbolike edhe në kuptimin e shembullit, pra që i Po. jepet pjesës tjetër të
publikut. Në fakt, ju thatë që ka dy forma kryesisht, kam përshtypjen ajo më e rëndësishmja është në bashkëpunim me ndërmarrjet dhe punëdhënësit, pra për ti përfshir punonjësit në skemat private të pensioneve, dhe mënyra tjetër është ajo e themi e angazhimi direkt në kontakt me individet. Në këtë formë të dytë, konstatoni interes të individve që duan vullnetarisht të sigurohen në këto fonde? Shiko, interesi është rritur në këto, vite që ne jemi në treg, kemi parë një rritje të interesit, sepse sidomos moshat e mesme që kanë pak më pranë vitet e pensionit, bëhen më të ndërgjegjësuar për dhe marrin në dorë vetat ecurinë e pensionit të tyre. Bën llogaritë të tyre, shikojnë se çfarë i mundson skema shtetërore dhe e ndërmarrin një është pak vështirë me moshat e reja dhe na mungon pak kultura e kursimit afat gjatë. Na mungon pak besimi për të besuar tamam për të besuar paran për një kohë shumë shumë të gjatë, ndonë se skema është goxha transparente dhe informimi që ne bëjmë është mëse i plot, megjithatë nuk është asnjëherë mjaftueshëm. Vin pyesin, vin edhe deri tek pika për të vendosur, pastaj tërhiqen, duhet i ndjekësh, do të thonë është një punë e vazhdueshme. Mënyra më e mirë janë skemat profesionale, vetë punëdhënësi të incentivon, të fut në një rrugë që vetë ndoshta vullnetarisht nuk do të hyje, ama me kalimin e kohës, ti e kupton që është goxha fitimprurëse, do të siguroj një të ardhur shtesë në moshën e pensionit. Dhe ka kompani që e kanë bërë diçka të tillë për stafin, do është një kosto jo shumë e madhe, por ama është shumë domethënëse për çdo individ, sepse paraja shkon në llogarinë e individit. Është shumë domethënëse për një individ që të krijoj llogarinë e tij të pensionit vullnetar. Jo, thotë që është e vështirë sidomos me të rinë, sepse në moshë të re, zakonisht njeriu nuk shikon aq larg, pra e ka pak të zorshme të mendoj për pleqerin, por ato janë gjitha fazat i jetës. Ajo s'ka është më rëndësishme që publiku të jetë i sigurt që këto para i investon tek subjektet besueshme, apo jo. Pa. Pse individët duhet ju besojnë, si funksionojnë këto skema dhe si mbikëqyren ato? Skemat e pensionit vullnetar janë të mirë rregulluara nga ligji që doli në dhjetor të vitit 2009. Ky ligj solli të gjitha standardet ndërkombëtare të menaxhimit të pensioneve vullnetare, standarde që janë të aplikuara në botë dhe në vendet e zhvilluara prekohësh. Ky ligj detyroi të gjitha institutet ekzistuese të pensioneve, sepse kanë ekzistuar me një ligj të 2005-s, që të rilicencoheshin për t'u përshtatur kushteve të ligjit të ri, të cilat ishin kushte rigoroze. Nocione në funksion të sigurisë së individit që solli ligji i ri, e para ndau shoqërinë që administron fondin me fondin. Duhen parë si dy koncepte të ndarë. Shoqëria administruese është një shoqëri e licencuar posaçërisht për të menaxhuar fonde pensioni vullnetar, është një shoqëri aksionare e regjistruar dhe e licencuar nga Autoriteti Mbikëqyrës Financiare, është një autoritet shtetëror. Fondi është të rësia e aseteve të individve. Dhe individet janë, pavarësisht se fondi nuk ka një personalitet juridik, individet janë aksionarët e fondit. Dhe këtë koncept e ka ligji. Dhe këto asete të antarve janë të paprekshme nga shoqëria për vetë këtë ndarje që ka bërë ligji. Dhe ligji garanton për këto. Çfarë do lloj vështirësie likuiditeti të ke shoqëria administruese, ose në rast se kjo fundit është në procedurë likuidimi, asgjë nuk ndodh me asetet e fondit. Këto janë të paprekshme. Nuk mundet që shoqëria të përdorë asetet e fondit për qëllimet të saj. Dhe kjo është një garanci ligjore e para. Një nocion tjetër shumë i rëndësishëm që thotë ligji është banka depozitare. Banka depozitare është banka ku ruhen asetet e fondit. Jo çdo bankë e kryen këtë funksion, duhet një licencë e posaçme nga
Banka e Shqipërisë nga Autoritetin e Mbikëqyrjes Financiare për të kryer këtë funksion. Dhe banka depozitare është ajo që ruan, është një soj e përgjegjshme ndaj ligjit, sikurse dhe shoqëria administruese, dhe nuk është e lejuar ose më saktë ndalon çdo urdhër të gabuar me dashje ose pa dashje që shoqëria administruese jep kundrejt fondit. Dhe banka depozitare është një ndërmjetës midis shoqërisë dhe fondit për të investuar asetet e fondit, dhe nuk duhet të sigurohet që asetet e fondit investohen vetëm sipas politikës së miratuar të investimit, e cila nuk është e lejuar të ndryshohet gjatë kohës së investimit. Pra në momentin që miratohet një fond, licencohet një fond, ai ka një politikë të caktuar investimi, dhe kur një individ antarësohet, ai e di që parat e tij do të shkojnë në në këtë politikë investimi. Konkretisht, kryesisht të treja fondet kanë baka shumë të njëjtën politikë, investojnë në tituj të shtetit shqiptar kryesisht. Pra kur një individ antarësohet, e di që parat e tij do shkojnë në tituj të shtetit shqiptar, dhe nuk është e lejuar as shoqëria, po dhe banka depozitare nuk duhet ta ekzekutojë një një urdhër ndryshe nga kjo politikë. Kjo është një element tjetër tjetër mbrojtës. Transparenca që kërkon ligji, shumë rigorozisht në fakt, edhe për para marrjes së vendimit, po dhe pasi është marrë vendimi për të antarësuar. Ne jemi të detyruar që çdo antari të shpjegojmë karakteristikat e fondit të gjitha, dhe këto janë të publikuara në një dokument që është dokumenti më i rëndësishëm i fondit, prospekti, janë të publikuara në, në website, gjithashtu dhe janë shumë të detajuara, sepse të tilla i kërkon ligji. Kjo është para se të merret vendimi për t'u antarësuar. Pasi antarësohesh në fond, ne si shoqëri kemi detyrën që t'ju informojmë, çdo individ për ecurinë e fondit. Si ka mbajtur asetet e fondit dhe si ka mbajtur norma e kthimit dhe për llogarinë konkrete. Dhe konkretisht antarët, për antarët tanë ne i pajisim me një emër përdoruesi dhe një fjalë kalim, dhe secili mund të futet në çdo moment të aksesoj llogarinë e tij. Shikon derdhjet e kontributave, shikon sa kuota janë akumuluar dhe sa është gjendja në një ditë të caktuar, në një moment të caktuar. Qartë, në fakt ka pasur përpjekje për të incentivuar pjesëmarrjen në skemat e fondeve private të pensioneve përmes stimujve ligjor. Këto stimuj jo gjithmonë kanë funksionuar, megjithatë ju e përmendët pak më lart që nga fillimi i këtij viti duket se është gjetur një mënyrë që së paku ato incentiva që kanë ekzistuar të jenë realisht funksional dhe t'ju shërbejnë qoftë individve që duan të antarësohen në këto skema, qoftë edhe atyre punëmarrësve që dëshirojnë të nxisin dhe të kontribuojnë. Po. Një tjetër element shumë pozitiv që solli ligji, nuk është më i ri tani, po vazhdojmë ta quajmë ligj i ri, ishin incentivat fiskale. Incentivat fiskale për të antarësuar, për të gjithë të antarësuarit në fond, incentivat të cilat ekzistojnë në skemat private në të gjitha vendet ku ekzistojnë këto skema, dhe janë të shprehura në forma të ndryshme. Ligji i pensioneve që në momentin që doli, parashikonte që kontributet për pension vullnetar të ishin të zbritshme nga tatimi mbi të ardhmja personale. Njëkohësisht kthimi nga investimi ose interesi gjatë kohës që je në fond, gjithashtu ishte i përjashtuar nga tatimi, mund të bëj një krahasim me depozitën për shembull, që tatimi na aplikohet gjatë mbi interesin, ndërkohë që gjatë kohës që e investuar në një fond pensioni nuk tatohet. Dhe ky është goxha përfitim i madh, sepse është një tatim i cili në fakt investohet dhe i shton vlerë fondit të individit. Njëkohësisht edhe në rastin e skemave profesionale, kontributet që derdh punëdhënësi për punëmarrësit konsiderohen si shpenzime të njohura për efekt të tatimit mbi fitimin. Dhe kjo është një incentiv shumë e mirë për shoqëritë punëdhënëse që krijojnë skema pensioni.
vullnetar për, për punojësit. Këto ishën të gjitha parashikime dhe të tjera që ligji pensioneve i kishte që në 2009. Këto nuk u harmonizuan asnjëherë me ligjin mbi përtatimin mbi të ardhurat, nuk u bën asnjëherë efektive dhe çështë drejta kjo ka qenë një pengesë goxha e madhe për, për esurin edhe për rritjen e numrave të, të fondeve. Dhe sepse shpesh na vinë të pyetja në ligjin të uaj thua si mu të aplikojmë dhe nuk gjente asnjëherë aplikim. Duke filluar nga një janari, i 2015, të gjitha sa përmënda parashikimit e ligjit të pensioneve janë reflektuar në ligjin, në ligjin për tatimin mbi të ardhurat të ndryshuar. Ne po shikojmë rastet e para të aplikimit, është një benefit shumë i madh për ata, sidomos për ata që fillojnë të antarësohen tani ose nga janari, po edhe për ekzistuesit, që kontributi për pension vullnetar zbritet nga paga e tatueshme përpara se ke fundit të të tatohet. Në këtë moment ke një përfitim shtyrje tatimin në kohë, sepse në fund pensioni do tatohet, por ke një shtyrje tatimin në kohë dhe ke një përfitim të rritur rritje të aseteve të fondit të pensionit. Edhe ndërkohë edhe kthimi nga investimi, mund të themi që stimujt ligjor janë bërë efektiv. Të paktën kemi këtë përputhje midis ligjit të pensioneve dhe ligjit për tatimin. Asnjëherë nuk janë mjaftueshëm stimujt ligjor. Një tjetër nxitës i mirë do ishte që përfitimi në fund i pensionit të ishte i përjashtuar ose të paktën të tatohej vetëm interesi nga investimi i kontributeve. Gjithsesi kjo do të mbetet kohë sepse ligji për pensionet vullnetare është në rishikim të vazhdueshëm, pavarësisht se është një ligj goxha i konsoliduar, po përmirësohet vazhdueshëm nga autoriteti. Aktualisht pra kemi këtë skemën i përjashtuar në fillim kontributi, përjashtuar interesi, por është i tatuar në fund kjo skema EIT. Ka edhe skem EIT, do me thënë komplet e përjashtuar edhe kontributi dhe interesi dhe përfitimi në fund, por gjithsesi këto janë për të parë nëse do ndërmeret një incentive të tillë ligjore, mirë do ishte. Ose parimisht kontributet për pensionin publik normalisht nuk tatohen, ndoshta do ishte drejt që të veprojnë në të njëjtën mënyrë edhe për investimet për një pension privat. Në fund fund janë të dyja në funksion të të njëjtit qëllim, pra të sigurimit të ardhurave për një jetë më dinjitoze në pleqëri. Në fakt, duke folur për stimul ligjor, ishte një stimul shumë i madh që mungoi dhe që ishte mos përfshirja e fondeve private të pensioneve në reformën që u miratua vitin e kaluar. Pra nuk u përfshin si një kolone detyrueshme në skemën e pensioneve. Besoni që një hap i tillë mund të ishte ndërmarrë dhe do t'i kishte shërbyer si një incentiv shumë e madh e zhvillimit të këtij tregu. Sistemi i plot pensional, të paktën sipas përkufizimeve të organizave ndërkombëtar, është ai me tre kolona, që ka kolonën e detyrueshme shtetërore, atë që ne e kemi, ose skema pay as you go, në bazë të cilës ne që jemi të punësuar sot kontribuojmë për pensionistët e sotëm. Është skema private e detyrueshme, e cila në bazën e cilës kontributet menaxhohen nga shoqëri private dhe investohen dhe ekziston lidhja e drejtë për drejtë ndërmjet kontributit dhe përfitimit në fund. Këtu nuk jemi më paguajmë për të tjerët, po këtu jemi paguajmë për veten tonë dhe ndjekim mesurinë e kontributeve që i derdhim vetë. Është skema e tretë e cila ekziston në Shqipëri, që është skema që sa po folëm për pensionet vullnetare. Në fakt, reforma që ndodhi ishte një reformë parametrike, pra ndryshuan disa parametra të sistemit ekzistues, dhe jo sistemike, ajo që pritej prej kohësh.
E tharë që sistemi plot është sistemi me tre kolona, është përfitimi më i lartë për çdo individ, masa e përfitimit është shumë më e lartë, dhe baza është në fakt skema e detyrueshme private. Skema vullnetare gjithashtu është e zhvilluar, por është suplement i këtyre dy të parave, duhet parë gjithmonë si suplement. Një matës i mirë për të siguruar për të standardin e jetesës që folëm që nuk duam ta humbim në momentin që dalim në pension, është raporti zëvendësimit ose raporti pension me pagë mesatare mujore në kohën që kanë qenë i punësuar. Ekonomistët thonë që ky raport duhet të jetë 70-75% për të siguruar një jetesë të mirë. Për të mbuluar jo vetëm minimumin jetik, por për të jetuar mirë dhe për të mos ndjerë hendekun e kalimit nga puna në pension. Sistemi aktual në Shqipëri synon normën 30%, që është shumë e ullët në fakt dhe nuk mund të pretendohet që skema vullnetare vetëm të mbushë diferencën nga 30 në 70 ose 75%.